Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha ka dhënë një mesazh në prag të ndeshjes Shqipëri-Serbi që luhet mbrëmjen e sotme në arenën kombëtare ora 20:45. Gjatë një konference për mediat nga Selia Blu, Berisha i uroi fitoren kombëtares shqiptare duke u shprehur se do ta ndjekë ndeshjen. Krahas urimit, kreu i demokratëve tha se ata që me shpirt e zemër janë me Aleksandr Vučićin të mos shkojnë fare në atë ndeshje, edhe këtë mesazh sigurisht që e kishte vetëm për Edi Ramën. I uroi nga zemra suksese dhe fitore kombëtare son. Uroi një ndeshje në kulmin e futbollit, do ta ndjek. Uroj që ata që me shpirt e me zemër janë me Vučićin të mos shkojnë fare në atë ndeshje, tha Berisha, duke ju referuar kryeministrit Rama, të cilin e cilëson vazhdimisht si vllaun e presidentit serb. Në konferencën e sotme për shtyp, Berisha u ndal edhe tek përpjekja e kryeministrit Edi Rama, sipas tij, për të suvatuar gjëmën e diktaturës përmes projektit për Spaçin. Është një përpjekje e Edi Ramës për të mbyllur me suva dhe me bojë gjëmën e tmerrshme që ka ndodhur në atë kamp ndaj qindra dhe mijëra shqiptarëve, tha ai. Është përdorimi i një preteksti për të shuar gjurmët për të mbrojtur xhelatët e diktaturës. Është një shkelje i dytë për atë kalvar që ka ndodhur në atë kamp. Rama mendon se me suva do të mund të shuaj veprën e etërve të tij barbar, deklaroi Berisha. Komentet Berisha i referoi për ndërhyrjet e planifikuara që bëhen në godinat e rënuara të burgut famkeq të Spaçit, një nga simbolet më të errta të përsekutimeve politike gjatë regjimit komunist në Shqipëri. Projektin e kryeministrit Berisha e cilëson përpjekje për të shuar gjurmët e tmerrave që kanë ndodhur në atë kamp burgimi.